Paraditën e sotme është përcjellur për në banesën e fundit aktori Gulielm Radoja, I cili u nda nga jeta në moshën 75 vjeçare. Një ceremoni private, ndërsa nisja e kortezhit u bë nga shtëpia e tij. Të shumtë kanë qenë familjarët, kolegët, miqt, por edhe qytetarët që këtë të premte janë bërë bashkë për t'i dhënë lamtumirën e fundit Mjeshtrit Radoja. Një ndarje vështirë jo vetëm për meritat në fushën e kinematografisë dhe teatrit, por për njeriu dhe qytetarin model. Një lamtumirë e thënë mes lotësh dhe dhimbjes për një koleg, një mik që do t'i mungojë jo vetëm familjes, por edhe bashkëqytetarëve. Sot besoj fjalët janë të tepërta, tashmë I gjithë qyteti besoj do të ndihet më bosh. Jo vetëm Durrësi, ndoshta ishte, siç e kemi thënë gjithë ditë, një qytetar I gjithë botës dhe unë them shqiptarët kudo që janë, jo vetëm në Shqipëri, do t'i mungoj Gulielm Radoja. Unë mendoj që çdo gjë tani është e kotë për të thënë, po sikur nëse do ta kishte bërë se ka bërë. Duhet ta pranojmë që pandemia na mori edhe një nga aktorët tanë më të dashur, një nga njerëzit tanë më të rrallë. Dhe sigurisht do të jetë një besoj nga ato humbje që nuk zëvendësohen. Ne do përpiqemi ta harrojmë ditën e ikjes, duke pas parasysh sa shumë ai ka lënë këtë vendi dhe të paktën ka një pasuri të cilën sa herë do na marr malli, kemi mundësi që ta shikojmë. Ndoshta kjo do na e fashit ti si mallin, ashtu siç do na bëj të kujtojmë që mjeshtra të tillë ndoshta nuk jam vlerësuar aq sa duhet gjatë jetës. Megjithatë, ndoshta Shqipëria dikur do sërmend për t'i vlerësuar ashtu siç duhet artistët të këtij kalibri. Shumë I vështirë si moment. Vetëm se tregon duatrokitjet në cilën dore I nga shkallët, tregon se kush ka qenë Gulielm Radoja. Një mik shumë I mirë, një familjar yll, një artist pa dyshim që ishte nga korofejt e kinosuzit shqiptare. Marrëdhënia me Gulielmin, çdo njeri ka pas të mira, sepse ta afronte vetë. Gulielmi nuk ishte nga ato që të largonte Gulielmin. I vite lojës, kuptimin e mirë të fjalës në shakara dhe këtë tjerët. Që njësë me thonë atenti, për çdo gjë atenti. Atenti. Unë kam një kënaqësi të madhe sepse jemi të dytë vetmit artistë në Shqipëri që njihemi të pak në shkallë republike, unë jo sa Gulielmi, kuptohemi, por edhe unë kam bërë atë punën time, që bredhem edhe në verë dhe në shi, bredhem me biçikletën nëpër qytet. Kjo tregon që artistët sado që t'japin, meten artist me atë vogël, në kuptimin e anës financiare, sa që ja fakti tregon që mezi mori një shtëpi nga sociale që janë këto, se jo bindet politike, jo këtoj që të ndasit janë të të mërshme për artisit, që artisit duhet këtë farë ndesit të tjede. E gjithë dhe, ta respektojmë pra që sa jetoj për 75 vitet të bukra. Pjesë e ti, kej, është në vjenë se është një mosh që a I mund të gjipte familjës pas e po, po kjo në studis do të gjipte akoma, se ishte aktor nga privilegjuar të zjedhur, me karakterin me të zjedhur. U juroj familjes një jetë, të rinjë të kujtojmë, në shëjtë një jetë do të kujtojmë, që kemi edhe fotografire që kemi danë për eventet të ndryshme që. Keq, fatkesi e madhe është. Me gjithë sa maneti aktorit ishte të mos kishte një ceremoni zyrtare, ajo është ndërruar në këtë udhtim të fundit nga shumë të afërm, miq, koleg, intelektual, dashamirës të artit dhe bashkëqytetar, duke dhënë një mësim edhe me ndarjen e tij nga jeta. Një figurë shumë dimensionale që do të kujtohet jo vetëm për interpretimin unik, por edhe në ndershmërinë dhe fisnikërinë që e karakterizonin. Kjo nuk do të jetë duatrokitja e fundit për njeriu artist Gulielm Radoja.